Modelja shqiptare hetuar nga policia e shtetit shfaqet në listën e hakerave iranian. Hakerat iranian publikuan pak ditë më parë të dhënat e nxjera nga sistemi i policisë së shtetit. Në listë shfaqeshin personazh të njohur të politikës, por edhe personazh të njohur nga showbizi. Të dhënat vijnë nga sistemi Memix, i cili mban listën e të gjithë qytetarëve të hetuar apo të dyshuar nga policia. Megjithatë, në një deklaratë të ditëve më parë, policia u shpreh se në fakt hakerat nuk ishin mundur të thyenin sistemin Memix. Por ajo që ra në sy në këtë list, është edhe emri modeles Aurela Hoxha. Modelja nuk është përfolur për asnjë ndalim apo arrestim, ndaj mbetet enigma arsyesa se përse ajo është në këtë listë.